Ja ku jemi së bashku në ditën e fundit, në ditën numër 7, dita e fundit e kësaj sfide, 7 ditore së bashku me mua, me Kristianën, që ju kam udhëhequr për 7 ditë resht. Ka qenë një javë vërtet shumë emocionuese, i kam lexuar të gjitha mesazhet tuaja, ju jam shumë falenderuese për gjithçka që ju keni shkruar dhe keni ndarë së bashku me mua dhe po ju rikujtoj sërish që ky komunitet dhe ky grup nuk do të mbyllet asnjëherë. Në këtë grup ju do të keni mundësi të ndani gjithçka që ju dëshironi, emocionet tuaja, një vlerësim që ju keni marrë, një notë që ju e mendoni që apo vlerësim që mendoni që mund të jetë i gabuar. Gjithçka, një problem që mund keni, një ushtrim që e keni të paqartë, që keni arritur deri në një farë pike dhe nuk jepni dot zgjidhje. Gjithçka ju mund të ndani këtu në këtë grup kaq të madh që ne kemi krijuar së bashku. Erdhëm në ditën e fundit, në ditën e mirënjohjes. Mirënjohja është një nga virtytet më të mëdha që duhet të gëzojnë njerëzit sot. Është një nga ato virtytet për të cilat mungon në shoqërinë tonë shqiptare dhe unë ju them faleminderit gjithë juve që ishit pjesë e kësaj sfide. Faleminderit për ditët tuaja që jeni përkushtuar me fullnet, me dëshirë më të madhe që jeni zgjuar herët, që keni mbajtur shënime, që keni dëgjuar diçka që unë kam që kam thënë nëpërmjet videove të mia, që keni ndjekur me përpikëmëri gjithçka që unë ju kam thënë që juve duhet ta zbatoni. Dhe kemi arritur deri në këtë ditë që unë dua t'ju pyes, sa përfituese ka qenë për ju kjo sfidë? A ka qenë kjo sfidë për ju diçka pozitive apo jo? Ku dhe sa keni arritur? Cilat janë përpikëmëritë tuaja tani më në lidhje me këtë lëndë? Cilat janë qasje tuaja në lidhje me këtë lëndë? A është sërish e njëjta mendësi që kimia është një lëndë e papërballueshme? Unë mendoj se jo. Mendoj se jo, sepse një reagim aq pozitiv që ka marrë është dukshëm e qartë që nuk është ai lloj më ai lloj mendimi, ai lloj qasje dhe ai lloj mendësie. Ka ndryshuar në mënyrë radikale 100%. Pse? Sepse ka të bëjë me mënyrën që ti afron. Kimia nuk është boring, jo, kimia është shumë argëtuese, shumë funny. Kimia është një nga lëndët që juve duhet ta shikoni me një sy tjetër sepse ju jep pafund informacione, pafund informacione për mënyrën se si dhe çfarë reaksione është ndodhur në trupin tuaj. Japin informacione të pafundme në botën që ju rrethon, si janë të ndërtuara ushqimet, çfarë ndodh, procese të ndryshme të ushqimeve, procesi i kalbëzimit, procesi i mykjes, procese të ndryshme fermentuese, persona që duan të punojnë në farmaceuti, çdo lloj reaksioni, prodhimi barnave, prodhimi shampove, prodhimi kozmetikës së gocave dhe çunave, do të mos sepse nuk janë vetëm gocat ato që po përdorin kozmetikën. Të gjitha janë procese kimike, gjithçka ka lidhje me kimin, gjithçka që ju bëni ka lidhje me kimin. Prandaj, juve ndryshoni mënyrën e këndvështrimit, ndryshoni mënyrën e këndvështrimit, mos puni dhe mos u qasni në mënyrë të egër me diçka, qasoni në mënyrën më të lirshme të mundshme dhe në këtë mënyrë juve do të arrini të përfitoni dhe të merrni diçka që ju dëshironi. Do të thoni ju përse? Sepse në bazë të një energjie që ne na rrethon, energjisë gravitacionale të rrejse të tokës, juve ju jep mundësinë që në mënyrën se si ju qaseni, në mënyrën se si juve i ofroheni dhe ofroni veten tuaj, në atë mënyrë do t'ju kthehet mbrapsht gjithçka. Në qoftë se ju e merrni me frikë, në qoftë se ju e merrni me pretest, në qoftë se juve e merrni me pa dëshirë zhvillimin e kësaj lënde, po e njëjta gjë do ju vi juve në feedback. Asnjë gjë pozitive, asnjë gjë lehtësuese nuk do të keni ju në qoftë se nuk e ndryshoni këndvështrimin dhe qasjen ndaj diçkaje, jo vetëm në kimi, po për gjithçka tjetër që ju keni në jetë. Unë gjithashtu, si Kristiana, dua t'ju falenderoj për në përmbylljet e kësaj videoje, duke ju uruar shumë fat dhe suksese gjithkujt që dëshiron të eci në këtë lëndë, gjithkujt që mund ta ketë pasion këtë lëndë, që ka profesion nga ana tjetër këtë lëndë, apo që do thjesht për një notë kaluese këtë lëndë. Mos nguroni që në qoftë se dëshironi të jeni pjesë e kurseve të mia online, që tani më ka disa muaj që janë unë e kam afishuar në rrjetet e mia sociale që kam dalë në kurset e mia online, individual dhe në grup. Kurset e mia individuale kushtojnë 10 euro ora, pra, dhe kurset e mia në grup kushtojnë 7 euro ora. Këto janë çmimet e mia dhe nuk kam asnjë gjë për të fshehur. Nëse dikush arrin të përballoj këto çmime që absolutisht nuk janë
të larta, absolutisht jo me punën që unë bëj. Juve do të mundet të më shkruani thjesht në adresën time të emailit që unë kam këtu por dhe në numrin time të telefonit që unë kam të vendosur, gjithashtu edhe në supportin tuaj që ua kam vendosur në formën e PDF-s në fillim të kësaj sfide 7 ditore. Gjithashtu, po e vendos këtu, numri telefonit është 0034 610 987 828. Mund të më shkruani në mesaj, mund të më shkruani në WhatsApp në këtë numër që duhet të regjistrohem në kursin tuaj. Pra, ose në adresën time të emailit që është kristiana.capu@yahoo.com. Po ashtu, janë dy adresa, kristicapo94@gmail.com. Pra, .com. Janë të dy adresat e mia të emailit dhe numri telefonit në dispozicionin tuaj për gjithçka që ju keni dhe dëshironi të jeni pjesë e kurseve të mia online. Gjithashtu, për të gjithë personat që nuk kanë mundësi ekonomike të përballojnë kurset e mia, kanë kanalin tim në YouTube me emrin Kristiana Capo. Mjafton të klikoni dhe t'i bëni subscribe kanalit dhe duke i vendosur dhe duke aktivizuar atë kampanën e vogël, juve do të njoftoheni gjithnjëherë më shumë për të reja që unë do të hedh ditë për ditë në kanalin tim. Mjafton të komentoni në një prej videove në qoftë se juve keni pasardhësi në ushtrimet që unë ka vendosur dhe unë do të jem aty për të kthyer përgjigje. Keni supportin e këtij grupi në Telegram që ju këshilloj dhe ju arrithem disa herë, ndoshta bëhen e bezdishme, por besoj se jo, që ta zgjeroni grupin tuaj, ta shpërndani në grupet tuaja të WhatsAppit, në shkollat tuaja, ta shpërndani në përmiq tuaj, në përmjet të cilit juve ta zgjeroni këtë grup për veten tuaj, në dobi të vetes tuaj, ta përdorni atë në dobi të vetes tuaj, sepse do të gjeni persona që vërtet do t'ju ndihmojnë, do të gjeni shok dhe shoqe që vërtet kanë nevojë dhe do të ingranoheni së bashku për të zgjidhur problemet e kimisë. Gjithashtu, unë vë në dispozicion edhe diçka të fundit që unë kam dhe kam krijuar, është një libër me ushtrime kimie, është i shkruar në gjuhën angleze, pra ka 120 problema të kimisë të zgjidhura, që përfshin kapitujt të ndryshëm të kimisë, për ata që nuk kanë mundësi të paguajnë dhe të vinë në kurs, libri kushton 15 euro ose 1750 lekë shqiptare. Pra, libri me ushtrime të kimisë janë 120 ushtrime të zgjidhura. Është edhe një vlerë e shtuar për ju nxënës. Unë kaq kisha për t'ju njoftuar, ju uroj suksese në rrugën e vështirë dhe të ndriçuar të dijes dhe u bashkofshin sa më shumë persona për të patur një komunitet dhe për të arritur në një numër të konsiderueshëm personash që ne të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, të sjellim firma të reja dhe të jemi suport mbi të gjitha i njëri tjetrit. Mirupafshim dhe rishihemi në sfidat e tjera së bashku. Ju uroj vetëm suksese. Gjithë mirat.